Përshëndetje miqtë, dashamirë të sportit shqiptar në mërgim të dashur, ndjekës, përcjellës e dritarën informative radiovale.com, shikues të nderuar të televizionit TV2 në Gostivar, përshëndetje. Përshëndetje edhe kësaj radhe, edhe këtë fundjavë, edhe këtë të diel me sportin shqiptar në mërgim, me emisionin e 53, ku kësaj radhe, këtë fundjavë, këtë të diel, do shkojmë në një shtet tjetër, po kësaj radhe me vit në përmjet videolidhjes, për të folur e për të njohur edhe një sportist tjetër, edhe një futbolist tjetër të shumë të shqiptarë që luan gjithandej në për Europë. Në këtë emision do të flasim, do të bashkëbisedojmë për futbolistin Amir Bilalin, futbolistin që aktualisht luan futbolin rumun. Por përpara se të lidhemi dhe të flasim me Amirin, do të shkëputemi shkurt për të falenderuar ata të cilët gati një vit pa ndërprerje na mbështesin e na përkrahin që emisioni sportit shqiptar edhe në periudha më të vështira dhe në periudha siç është kjo me pandeminë, me virusin korona, ne të mos ndalemi dhe çdo javë të sjellim rrëfime, përjetime e histori të sportistëve e sportisteve shqiptarë gjithandej ku janë në Evropë e në botë. Pra, falemderim shumë Shqiprim Saliu, ne falemderojm shumë Lindim Jusufin, ne falemderim shumë Besim Bublicën, ne Hatre Xhepin, që gjatë gjithë kësaj kohës me japin shtyqje, me japin motiv, me përkrahin në çfarëdo aspekti që emisioni sport shqiptar në mërgim të realizohet dhe të mbahet çdo javë. Platforma digitale PowerAlp ju ofron mbi 3000 kanale televizive pa antenë satelitore, prej të cilave mbi 200 kanale kombëtare nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Në platformën tonë janë mira programe me filma aksion, komedi, dram, programe sportive si Liga e Kampionëve dhe Kampionatet e Shteteve Evropiane dhe shumë programe për fëmijë. E gjithë kjo për vetëm 99 franga në vit. Shërbimet tona ofrohen në të gjitha shtetet e Europës dhe Amerikë. Porosit tani në numrat e poshtë shënuar në Viber dhe WhatsApp. Oferta tona i gjeni në çdo kohë në webfaqen ton poweralp.ch.
Rikthehemi për ta nisur bisedën me futbolistin, me mbrojtësin shqiptar, me futbolistin me priardhën nga Gosivari që aktualisht luan në ekipin akademika në Rumuni me Amir Bilalin. Amir, knajtësi dhe falenderues që ja dhe në përmjet videolidhjes, në përmjet Skype-it, ne gje mundësin për të pas biseduar për të folur për atë jetën në futbol të cilën ti je duke kaluar tashme me sigurim mbi 10 vite më shumë. Falënderit, knajtësia ime që të folim e ta njoh kështu për së afërmi Amir Bilalin. Kasam, përshëndetje Kasam, Big Spari, faleminderit për ftesën. Kam knajtësi këtu me ti të jem, të kem një bisedë të hapur. Big Spari, dëshiroj të jesh mirë ti dhe me familja jote në këtë kohë të pandemie, për shpresoj të gjithë njerëzit janë mirë. Faleminderit, ka dashur Zoti që ne javë gati 8 muaj, më shumë se pandemia është aktive, dhe ne jemi shëndoshë mirë, edhe pse unë nuk jam dalur, jo vetëm ne përmjet videolidhjet, unë gjithë kësaj kohës kam qenë edhe jashtë, edhe ne për fusha futbolit, edhe ne për sala sportive, po ka dashur Zoti dhe unë jam shëndoshë mirë. Kjo më bën mirë dhe ndihem mirë për këtë dhurat nga Perëndia. Gëzom, shqyqirë si e mirë, rahat shpëndosh, shpresoj gjithë ndjekët e tu, për gjithashtu gjithë njerëzit të janë nuk kanë ndjekur e të jenë janë mirë, rahat, edhe shpresojnë të kaloje shpet kjo situate e pandemijës, edhe këtu si të shamu në Bukuresht, situatë është rikëti, është rikëti, mos tem që si që ishte, po ka shumë raste dhe shpresojmë minutën e Zotit kaluaj e sa më shpejt. Po mos falim, mos flasim për sigurisht. Flasim për leja mira, flasim. Ato e pa të folur edhe përpara se nisën biseda, sepse gjatë gjithë kësaj kohe folet raste, vdekje, kjo ajo, po kjo emision këtë mire, ga, sepse folim, rikthejmë memorijet mire, rikthejmë kujtimet mire, flasim për gjëra pozitive. Kjo është e mira. Ajo është pozitiva, të flasë gjithmonë pozitiv, është gjëja më e mirë që ekziston. Amir, na trego pak kur ke nisur me futbollin. Ti ke migruar aty kur ma qove atë biografin, fjala migrim me rasi. Kur ke migruar në... Me tregu drejten për ta filloj tjega e para deri... Mund të rinë tu deri nesër më gjesë me bisedu, por dhe i bik shuma atë thelbin e gjithë karierës time. Në fakt, unë jam lindur në Gostivar, saktësisht jam i Balindollit, fshatit Balindoll, që më burëm jam nga fshatit Balindoll, dhe si fshatit Balindoll zbëndoj as një fshat, as një vend tjetër, se aty jam rrit, aty kam lindur, edhe saktësisht në moshën diku 9-vjeçare, kemi imigru me familjen, si shumë veta, kemi imigru në Itali, në Mantova, në Azola, saktësisht, në provincia di të Mantova. Edhe aty kam fillua hapat e mija të para me futbolin, aty të qyteza e vogël e Azolës, aty kam fillua, kam bërë të 2-3 vite, pastaj jam... Më ka vetur Cremoneze, që tani militon një serie B italiane, që militon. Kushe zbuloj talentin e futbolit të ty, Amir? Më vjen mirë se është herë e dytër e tretë, e kam bë një bisedë, kam bë në Shqipëri, kam bë për top. Më vjen mirë që ta kap nga e para këtë, ta tregoj historien time. Në fakt ka qenë një moshatar, do me thonë në atë palati ku jetoj Shqipëneve, aty ka qenë një plak të them, që më shikonte në obor poshtë duke lozur gjithë ditën me topin dorë. Edhe aty ata kanë në Itali kanë orarin e qetësisë vetë, ata duan për shembull pjesa aty rrethia që ishte nga ora 12 deri në ora 3 në drek, e kishin qetësi. Po unë isha mësu, më balendoj isha mësu. Edhe dilja me topin dorë, dilja bam, bum, bam, bum, me të lozi top. Edhe më pa i plaku, më pas një jave, dy jave, më tha,
Dhe çka je tu bo këtu, tha Alja, tha me gjithë fëmijë, tha te fusha stadiumit, tha që të largotosh, të lodhësh ti me ata. Edhe që nga aty, faktikisht ai person nuk jeton më, ka ndruar jetë, ka goxha vite. Edhe më mori më qëtë e të fusha aty, edhe prej aty filluan hapat e mi dhe karierës. Ndështë ta ke mendu se ai mund të të shane, të qërtone, sepse ti... Po atë e mendova për shpari, se edhe më fakt edhe se nuk dhja të flas italisht. Edhe kur erë, thaj, filloj të më flasë, këshu, thash, okej, okay, tregova babajt, pastaj në shtëpi dhe këmë të ka thëmë këshu ashtu, bisedu me babajt dhe qëtë nesit, pastaj fillova të stadium aty ku ishte a gjyteze e vogële dhe aty kanë fillu hapat e mija. I dhe jo më rrugve. Jo më rrugve. Dhe pastaj si shkoj Amirës? Kuru paraqite, ku paraqite? Ku paraqite direkt, ku paraqite, dhe mënë si fëmijë dëshira e madhe për të lodhur futboll. Aty bona një vit e gjysë e bona. Edhe në Itali, si që dinë edhe vetë, se futbolli është në bëgjitha. Bëgjitha sport është futbolli, edhe aty më kanë djekur, si që dhe parës, më djekur ekipi Cremonese, që është ekip profesional, që janë profesionist, më kanë ndjekur edhe më që fëmi që moshën 12 vjeç, më morën, më tërhoqen, edhe fillova aty, do me thë një step të ri të karierës time në Cremonese. Më thë një hap të ri, aty e ke po hapin e radhës. Hapin e radhës e bonë të Cremonese, po, ku aty bona dikuret 4 viteve, do me thë të moshën. Me thëmë, vit pas viti, rritesh të moshë. Aty ke kalu gjitha grup moshat, apo? Aty kam kalu gjitha grup moshat, po, aty është, si tash edhe parës, është klub me tradicion, me histori në Itali. Aty përbaloshim kundër ekipave, si janë Juventus, Inter, Milan, të gjithë ekipat më të forta në Evropë. Në Evropë. Dhe pastaj si ishte aty te Cremonese, si te Cremonese aty grup moshat faktikisht mbas 4 viteve, domethënë që është ajo quhet primavera quhet. Unë aty isha më i vogël me moshë, isha më i vogël. Edhe aty më thiri kombëtari e Shqipërisë, domethënë unë 9 vjeta, grup moshat e Shqipërisë, që është kënaqësi, është të përfaqësosh kombin, flamurin, kujtëzi, është shkenësi ma e madhe që ekziston. Më thonë, kjo ekip t'i hapi dyrt edhe për të marrë ftesë dhe për të qenë pjesë e kontarës të shqiptare. Se më kanë ndjekur, është ekip që ndiqet goxha, jo në Itali, po në gjithë Evropën, në gjithë botën. Edhe aty më morën të mora ftesën e parë nga kontarë e shqiptare. Edhe bëm të sandeshje, bëm eliminatorë. Grup moshat, unë 19, apo? Unë 19, po, që bëm e kryumat grupin, kryum shumë grup të mirë, që me ishtë legendarin e kombëtarës të Shqipërisë, e kishin profesor Foto Strakoshën, ishtë portieri legendar, e kisha është ka qenë ngajsi për mu të kem si trenier, edhe sot e kësaj dite kam shumë raporat e mira, se kam pastaj të regoj edhe hapin tjetër, edhe aty i bëm edhe kualifikimet për Euro, i bëm ku në grupe patëm Italian, 11, patëm Belgikën, Belorusin, edhe neve. Faktikisht për një pik nuk vazhduam. Nuk u kualifikuam, për ishë një eksperiencë fantastike, një eksperiencë për të sarot leta, kuptom. Edhe nga... E kur thua, se të valzit e presë, e kur thua për valet me Italinë, a kishe aty diken që njifshe, që ishe, ose ndë një bashkëlojtar? Po, aty kam qenë, unë fakt kam qenë kapiteni i 11-ës, edhe kapiteni që kisha për valë, ishte Daniele Rugani, ishte mbrojtësi Juventusit. Aty ka qenë mbrojtëse, kanë qenë me Romagnolin, që tani është mbrojtësi i Milanit.
Milan. Edhe kam pas edhe shumë edhe shumë kanë qenë edhe shumë e matjera kanë qenë, domethënë që militojnë Serie B. Ka qenë edhe Bernardesi ka qenë atë në atë gjithë Bernardesi që do të thënë. Domethënë ata kanë pas një grup fitarësh që tani të them 80% atyre kanë bërë karrierë fantastike. Po edhe neve si grup kena pas një grup shumë të mirë. Kena qenë 24 lojtarë, do me thënë 20 lojtarë kena qenë gjithë nga jashtë, nga jashtë Shqipërisë. Gjithë jashtë Shqipërisë, nga Olympiakosi i Greqisë, nga shumë kampionate ndryshme. Kampionate ndryshme ashtu. Edhe pastaj nga aty, do me thonë, erdi kontrata e parë profesioniste. Të mbetemi edhe pak të kombëtarja. Kush është ai person, kush janë ata njerëz të cilët e kontaktuan Amir Bilalin? Ka tjen në fakt se kam raportet mirë, kam tjen Dritan Dervishi ka tjen, është nga Shqipëria, tani është menaxher, është drejtor të klubi i Veronës. Edhe ka tjen ai parë që më ka thirr mua, më ka thënë kështu jena të interesum, mund të flasë me babajnë që të vishë të kena zgjedhur për kontarë mu më vjetë. Ale s'kishte, nuk ishte kajnësimat madhe dhe e pranova me A kishe dilemë ose jo, ose aty për aty vetë ju përgjigje, pa më se pitur babajnë? As pak nuk isha dilemë se është një si e madhe. Pas të edhe vetë dhe babajnë u e mësunua në të vetën edhe mora këtë ftes me shumë Me shumë dëshirë, me shumë knetësi. Dhe pastaj, sa në teshe ke pas për Shqipëri? A ke pas moftesa tjera për shku në grupë mosha tjera? Kena pas me Bosnjën, kena lozur mitësore dhe me thënë, kena lozur mitësore me Slovenin, kena lozur mitësore me... Tani se i kam, janë gjithë, do me thënë, në trasin maga gjithë shkojte, po së në vimë të ashti, këta unë ti të regoha ti, do me thënë, ndeshët zhjurtare të politikin. Të kam qenë edhe pjesë u unisë të njëshit të Shqipëris, ku edhe aty kam bo disa ndeshje, po aty kam qenë pak, ma pak me fatë, se kam pas duarime dhe të klubi tjetër ku kam qenë edhe të tregoj gjitha. Futbol është shumë futbol, është se djelet ndryshojnë shumë shpejt. Më dhja, për shembul, të akshisi kam fillua, të këtë në klinqeni, që oficiarim në fund të sezonit, do me thëmë, bas 6 muajës, arini sukses. Kam njerës, kam edhe kontatak e kontarje, që më bëshgojnë, që më gjithashtu është, kontarje është gjithë shka është, dhe zë pranojnë fësesa me gjithë. Sepse të përfajtësusja Shqipërisë, kjo pozita mbrojtja, disi gjithmonë, nuk është se ka pasur në një konkurencë të madhe. Më thëmë, Po, ka pasur edhe s'ka pasur, por momentalisht tani ka është Dimshiti, është Ismaili, janë lojtarë që lojnë Serie A, që kanë eksperiencë. Se me largimin e Mavret, me largimin e Lorikut, me të Agollit, të kush ishin këta, disi filloi të çalone mbrojtja e përfaqësuesit, e kombëtarëve shqiptar, po tash duket ndeshjet e fundit duket se diçka është u kthy normal. Është një grup edhe Edi Rejer është një trenjer që është trenjer me gojja eksperiencë dhe e një shumë mirë futbolin. Edhe aty është grupi, në Shqipëri është grupi, ka një grup shumë të shëndosh, ka një grup shumë të mirë edhe mendoj se e tani të kualifikuan në UEFA National League, të kualifikuan në Ligën B. Ligën B kualifikuan po. E treguan vlerën dhe e grupi që kanë, që janë një grup shumë mirë. Po i shala të shimë, më shikoj atë punën time, që fse punoj fort, a rjetë suksesin, nuk i djetë kur futbolet. Nuk i djetë, po. Futbolet nuk i djetë kur. Ta shkallëm të klubet, aty ku ke bo karierën. Po. Si shkoj pas taj? Ishte, se tha, një 4 vjeqari mirë. Po, ishte një 4 vjeqari shumë mirë, pas taj nga ta performansa, nga kumtarja, me erdi ftesa, me erdi kontrata e parë profesioniste dhe me thënë që kam bo me moshën si kisha akoma 18 vjeç, e kam bo me një ekip, një ndër ekipat më të mëdha në Itali, me Lazio.
kam bë kontratë profesionale dhe aty më ka morë vetë, do me thëmë, më ka dërgu menageri, në atë kohë kam pas menager, por edhe sot e këtë ditë i kam shumë raporët e mira. Edhe më ka dërgu menageri aty, më ka morë vetë Iglitare që është, që vetë e dinë edhe ti ka qenë lojtari kontash, lojtari shumë klubeve Italië, Gjermanie. Lojtari cili ka ofru shumë futbolist shqiptar të Lazio. Jo, me tregu drejtën, në atë periudhë kena qenë Lorik Cane ka qenë ekip të parë, dhe me thënë që stërvitëshim, jena stërvitur edhe bashkë kena stërvitur. Ne, unë do me thënë isha në primavera, po kontratë e primaverës përmbat në kontratën e Serias. Pa. Kontratë është profesioniste, se është primavera është ekipe dytë e ekipës parë. Edhe aty ka qenë Lorik Cane, une, edhe Tomas Trakosha, që tani është portieri i Kombëtarës, që është portieri i Lazios. Edhe aty, do me thënë, ka filluar një aventurë e re, që në atë moshë kam pas 18, kur janë, e kam marrë një rrugëtim, do me thënë, ka qenë hapi jemi partë, që kam filluar të jetoj lartë familjes, do me thënë, nga vendi ku kam qenë dhe në Roma, ishë diku të 5-6 orë me makinë. Me 100 km është dash. Po, me 100 km është rrark. Edhe aty ka filluar gjithë kjo kariera futbolistike jenë. E si ishte te Lazio? Ne treko pak ato prietimet, ato momentet, kur deshte ta shohësh atë stadiumin legendar aty ku luan Lazio. Te Olimpico, po. Olimpico. Aty kam pa shumë deshe, kam pa... Qka me të, janë emocionet që nuk përshkruan do, ta kupton. Janë emocionet që janë emocionet fantastike, janë që uroj që gjdo futbolist, gjdo moshatar i rritë me thënë që të japë atë maksimumin të arje se janë emocionet që si përshkruan do. Aty kam qenu me kam qenë edhe jam stërvitur, do me thënë, si kam qenë dhe primavera, kam qenë kampionati, ku dollëm kampion të Italisë, dollëm, në finale fituam me Atalanta, dollëm, kam pas në ekip, kam pas unë bashkëlojtarë, do me thënë, kam qenë me Keita Balde, lojtarë që ishte të Interit, të Monaco, tani është e Sampdoria, është, me Tomas Trakoshën, që është për tjerë, kam pas edhe shumë të artë tjerë, me Kataldin, që është në ekipën e parë të Lazio. Edhe ka pas edhe edutarë tjerë da një që janë në për Evropë që janë, shumica janë serie bët Italisë, unë jam këtu ku jam në Bukureshtë. Në qëfar ligë garon të atëre ekipi i dytë i Lazios? Ekipi i dytë i Lazios dhe me thënë është, në atë periudhë, ekipi i dytë i Lazios daha është në tri pjesë, dhe me thënë grupi A, grupi B, grupi C. Edhe ajo është kampionat është dhe me thënë. Është shumë e thjeshtë kampionat, grupi janë, ne ishim grupin C, ku e kishim përball Napolin, e kishim përball Cagliarin, e kishim përball Torinon, e kishim përball, e kishim një grup, edhe pastaj ndan, e para, e dyta, e treta dhe e katra kualifikohen për në fazën finale. Ne arritëm në gjironin tonë, arritëm të parit e grupit A, edhe kështu do të thonë arrinë në fazën finale, ku në fazën finale prap donon të parë dhe fituam kampionat italian. Dhe pastaj bërë një hap, a mund të logaritet një hap më brapa? Te Lazio, të lodhësht të Lazio është një, jo është nuk të marrin te Lazio se je i mirë, i bukur ose qka, te Lazio të marrin se të shofin se ke diçka, në kam kaluar si ta shumë. Ndryse se mira futbolist qirë, sa qëpse atje ka konkurence madhe. Shumë e madhe është konkurenca, edhe si tash edhe parës që tha që okej, ka afru i glitare, ka afru shumë futbolist shqiptar, po nuk i ka afruar, do me thënë, se unë mbaj mend e kam pas rastin, e kam pas në tavolin, ka im kjenë me Iglin, ku i kanë ardhur shumë telefonata nga gjithë, nga gjithë shqiptarë, da kupton, po ai Sulimare gjithë shqiptarë në ekip, sa ai ka një rol, një pozicion, ka shumë të rëndësishëm në ekip. Shumë të rëndësishëm. Ai do me thonë përgjithet për gjithë aty,
për gjithë. Edhe unë kam pas një raport, raport shumë, shumë, ende sot kam një raport shumë të mirë. Edhe, jo që unë e bënë atë hapin prapa, për ishte punë, ishte punë kontrate, që ishte kontrate. Që Cremonese, se unë firmosa të Lazio një kontratë tridhjeçare, me vitin e parë i bëna një vit e gjysë i bëna, me vitin e parë në huazim me drejtë bledhje. Po mbrapa një vit e gjysë... Më thonë, ajo klauzola, po si logaritet, ajo... Ajo klauzola ishte një cifër, po më bas një vit e gjysë, fatkesisht atë ati ku jam rrit, ngërkuan shumë ma shumë çka duhet të mirëshin, çka kishin ra dakord. Edhe fatkesisht kontrata, dhe me thënë, kontrata nuk vazhdoj, kontrata nuk vazhdoj, se kërkuan goqa lek, edhe u ktheva unë të Cremonese. Faktikisht kjo është arsyeja se ndërprej karriera jote të Lazio? Po, kjo ka qenë gjitha se të nuk e kam vazhduar, do me thënë unë atë rrugën aty të vazhdoj dhe atë një vit e gjysë të kisha në kontratë, po janë këthyrë se ka ngërkuar shumë lekë ngërkuar edhe kjo që ishte gjitha. E pasaj rikëthimit e Cremonese si ishte, si u prishte? Pasaj rikëthimit e Cremonese, rikëthimi kërëne ka qenë rikëthimi ekipën e parë ka qenë, në militontën e Serie B, në atë si që është tani. Me një fjalë, me një kategori tjetër, me një rreth tjetër? Është do me thënë që unë të Lazio isha, të primavera isha, ishim gjithë moshatar të njëti ishim. Unë jam servitur edhe në ekipën e parë të Lazio, jam servitur me, si të pashe dhe parë, me Lorcanen, me Miroslav Kloze, ka qenë atë kohë, ka qenë Hernandez, ka qenë shumë lojtarë, ka qenë shumë emra të mdhej, ka qenë, po jam servitur. Po, nuk kam qenë për shembull se kam pasur, kena qenë të liga jonë të primavera dhe këshu e kena vazhduat atë kampionatin tëmë, Edhe u ktheva dhe ti bi ma shkurt shku se thrashe dhe parës mund të rrim të dhe nesër më gjesë dhe të regu gjithë historie. U ktheva të Cremonese, u ktheva të ekipe parë, edhe aty 6 mujtë e para nuk pata shumë hapsirë, nuk pata, se aty pretendonte Cremonese të futesh në Serie A, unë isha, si kisha mbushur akoma 20 vjeç, edhe kështu që menaxherin vendosëm që të bëjmë një hap tjetër, dhe të marrim një rrugë tjetër, që të ndrojmë shtet edhe e zgjodhëm Slovenin, e zgjodhëm. Te ekipi i Celjes? Te ekipi i Celjes, po. Aty firmova një kontratë 3-vjeçare, ku fillova shumë. Po gjithmonë ke mbetur, ke shkuar, po gjithmonë në ato nivele të ligës parë, jo të zbresish. Pastaj kam fjalën jashtë Italisë kur ke dal. Po, kam qenë gjithmonë në ligë të parë. Edhe kam shkuar te Celje, ku kam bërë vitin e parë, më kam pritur shumë mirë, kam bërë vitin e parë shumë mirë, po pastaj mbas një viti erdhi një periudha, të them, më e errët e karrierës time, ku fatkesisht në stërvitje pata një lëndim, fkutjen e ligamenteve të gjurit. Edhe aty filloi një hap, filloi do të thënë e operova gjurin edhe kur e fillova rikuperimin, aty sikur u rita edhe më shumë si sportist, si person. Edhe do të thënë pati kjo ka ndiku, do të thënë ti ndoshta të mbesish mbas me arritjet, po jo për të ta humë motivin. Jo, motivin se kam humbur kur edhe zdi humbur kur motivin, se është gjinat humbish, është, unë varëm tani, nga kjo për mu është edhe hobi, është edhe punë edhe gjitha, unë varëm, edhe është puna ma e mirë që ekziston për mu, është futbolli. Edhe që dita bëjsh. Amit, sa të zgjati periudha e lëndimit e rikuperimit? Periudha e lëndimit ka qenë goxha, se për, do me thëmë për një futbolist është ligamenti, është lëndimi, do me thëmë, ruptura e një larkë qoftë,
e një kockë, dhe me thana një është edhe maj gjatë, por ruptura ligamentit është nga 6 deri 8 muaj, dhe me thana. Edhe është 6 muaj mos lodhish futbol, është në periudhë... Gati një sezon. Është një gati një sezon, por është gjaj e madhe, edhe po pa probleme përjetova shumë mirë me rekuperime, u rekuperova në Sloveni, i bëna rekuperimet, edhe pastaj u ktheva me ekipin, po doja një aventurë të re doja. Doja një aventurë të re doja. Edhe... Atë kishe hapësirë për të mbetë te Celja? E kishe atë hapësirë të cilën e kishe në fillim kur shkove? Undru trenjeri, do me thonë. Kur shkova në fillim, ishte trenjeri, direktori bashkë që morën mua atje. Pas e kur u ktheva nga lëndimi, kur u ktheva nga dëmtimi, ishte ndru një trenjeri dhe gjithë trenjeri ka filozofinë e vete. A e kishte filozofinë të lodhe me mbrojtësa që kishin eksperiencë, me mbrojtësa mosh të madhe. Edhe unë isha i qikë më mbrapa, dhe me thonë me prekalitje, se kampionatës si që edhe ti humba një periud të madhe, humba një sezon, humba. Edhe këshu kjo, unë ngërkova të largohëm nga ty, po ato në faktë nuk dojnë të me largoni, sepse kishin shumë besim të kunë, po ashtu e vendosa unë menagerin, e vendosa që të bëj një hap të ri. Më thonë të arsyshme, ma mirë, e pa të arsyshme të bësh një hap tjetër, se sa të mbetësh aty në ato kalkulimet e trajnerit të ri? Po të jo, kur është pak edhe moshë, në kupton, është pak edhe moshë, kam qenë një moshë, kam pas 20 vjeqë, edhe se kupton do me thënët, se këtë pjekuri për të kuptu se... Cili është hapi maj mirë? Cili është hapi maj mirë, cila është që puna është mbi gjitha. Do të me punu, që të arish, mos mërzitë, mos mendoj shkejt që të mendoj gjithë mund pozitiv, që të arish atë gjithë që i ke ndërment. Edhe nejse, e bënëm këtë hap tjetër e bëna, ku e morë, s'kisha qenë asë njërë ma para, por kjo futbol është rritur shumë të avidet e fundit, e mora rrugën për Shqipëri. Në më mërë dhe të temi. E si ndodhin Shqipëri, që kojsh? Po kisha edhe oferta tjera, në fakt. Kisha edhe oferta tjera, kisha. Edhe në Maqedoni kisha oferta. Po këshu erdi, ishte merkato i janarit, dhe në janar është merkato, është hapsira ma e shkurt është, edhe unë zgjodha që të nisem për në Shqipëri, më mori presidenti direkt, më mori presidenti i Bilisit, që ndë sot kam e respektoj si person, si njëri e respektoj, edhe pëse s'kam kaluar shumë momente aqë të mira, po nejse, e respektoj si person, edhe aty kam shkuat e Bilis, nuk apritur shumë mirë, shumë mirë, e bëm 6 muaj, një vit e bon aty, 6 muaj e bëna shumë të mira, nga aty pata oferta që ishte atyre në të kohë, ishte Skënderbeu, që ishte në top ekipë dhe shumë, ishte në konkurentë në Europa League, që ishte në... E ke në atë periudën kur ka qenë trajner Ilir Daja, ose? Po, ka qenë Ilir Daja, që është tani është të partizani, ka qenë i lirëtaj atyre. Ka qenë, ka pasurë Agostinelli, ka qenë në atë periud, ka qenë edhe, kush ka qenë tjetë? Nejse, po i lirëtaj, ka qenë saktësisht në atë periud, po. Edhe këshu që Subo nuk më lejoj edhe ki presidentit Bibis, nuk më lejoj të i këtë iki, nejse mbaroj kontratë aty, edhe hapi tjetër, ekipa tjetër ka qenë Tera Botnički, Tarabonicki i Shkupit, aty ka qenë me ndojnë ndër klubët, është për mua personisht është ndër klubët, për një të ri, është klubi maj mirë në Maqedoni, Shqipëri, edhe ku tjetër, sa aty është një klub me traditë, është Tarabonicki. Një klub që t'jep hapsina, po? Të jep hapsin të rime. Të jep hapsira, po edhe nuk e as presion, i të jep gjithë kushët i mira, i e për të ofron, i ke dhe me thonë, për në Balkan i ke shumë kushët mirë.
e të rabutit që aty pata unë një sezon, një 6 mujore pata shumë të mirë, ku i kam i loza gjithë ndeshët i loza, edhe të byli si pashtu i kam loza gjithë ndeshët. E rabutit që i pata 6 muaj, pastaj meri një ofertë, kisha një ofertë nga jashtë, po në fakt nga Rusia kisha një ofertë, po nuk u konkretizua. Ishtë vetëm një bisedë dhe jo më tepër. Jo që ishtë një bisedë, ishtë një bisedë e mirë thellë, ishte po së konkretizua me disa kushte. Ska qenë edhe fatë, ska qenë se futbolë është edhe pun fatë është. Fatë. Ska qenë edhe fatë. Edhe kje vendosa prapë merdi periuda janarit, kje vendosa të kaloj më mori direktori i Teutës, Teutës Durrësit. Prapur i ktheve në Shqipëri? Prapur i ktheva në me dhe. Ati në Shqipëri e kam, Shqipëri e kam në zemën, gjithmonë. Këtë valuar momente shumë, kam shumë njerëz, kam shumë miq në Shqipëri dhe kam valuar shumë momente të mira kam valuar. Edhe u ktheva Teuta e Durrësit. Teuta ka një histori shumë të madhe në Shqipëri. Aty bënë 6 muaj kur shkova te Teuta ishim për mbjetesi, që duheshe të mbjetoj ekipi. Pas ke shkuar në periudhën më të keqe. Ishte në periudhë shumë të keqe ishte, po fatmirësisht ja dolëm me goxha ndeshje para që të mbaronte kampionati. Edhe kapëm edhe gjysmën e tabelës e kapëm. Nuk e pritet deri në ndeshjen e fundit, deri në çastin e fundit. Po shumë më herët edhe kryetet punë. E krijim punën edhe ishim rahat pastaj. Pastaj do me thonë që është edhe punë nga arkese, është edhe punë edhe psikologike, kur ke do me thonë deshe që kur ke presion nga tifozë, kur ke presion nga normal, nga klubi vetë, nga presidenti, është edhe punë edhe presion, por ne ja dolëm pa probleme, ja dolëm se kishim një grupë shumë të mirë kishim, edhe ja dolëm pa probleme edhe mbaroj cikli edhe ajo periuda dhe të Teuta, ku kalova një periud shumë të mirë, edhe pastaj më mori FSC Shkupi. Shkupi Shvecerave, ku kam kaluar një ekip shumë ambici, një ekip me shumë traditë dhe një ekip me shumë ambicie. Po, ashtu është. Shkupi kam kaluar një vit të shumë të mirë kam kaluar me gjithë stafin, kam pas në fillim e kam pas Zekeri Ramadanin si trenjer, pastaj u ndrua edhe një turk. Edhe pastaj trenjerin e tetë kam pas. Ky që është aktualisht, që u rikthy prapë, apo? Jo, Zekeri Ramadani tani Zekeri Ramadani tani është në Prishtinë, po unë kam pas pastaj edhe i treti më erdh Omid Karanin e kam pas trenjer. E kam fjalën se ky turku që është aktualisht Omid Karan, se u rikthy prapë. Është, si që dinë e ti, se është Omid Karana, është një star, një rije i Turqisë është, edhe kam edhe sot e këtë ditë, kam një raport shumë të mirë, ka tje një trener, dhe me thënë, në atë periud, kur erit e neve, ishte fillimi i karierës ati si trener, po me atë shpirtin, me atë dëshirën e madhe, me atë karakterin e forë që e ka, atë jepe një vullnet, një dëshirë shumë të madhe dhe edhe bëm shumë mirë. Po, kur shkova në fillim të Shkupit, patëm edhe të Rabotnički, kur shkova, kur kam lozur kupat e Evropës, kam lozur me Dinamo Minski, dhe pas të Shkupi lozëm ndeshën, kje mendoj të Shkupi e ka pas ndeshën matë mirë në histori, e kena lozë këndër Glasgow Ranger lozëm në Skotësi, ku patë kësisht atje humbëm 2-0, po mbëm personalisht bëjnë ndeshje shumë të mirë, bona, patjetësisht minutën e fundit një penalti që ishte në dyshim, edhe humbëm 2-0. Si kur të kishte qenë Vari që është sot aktiv, ndoshta nuk dhe tishte. Zdo ishte kur penalti, Po ishte aty ishte një ndeshje, ishte shumë, është një ndeshje që së përshkruat dot, me 55.000 tifos, stadiumi i Glasgow Rangers ishte plot, ishte debutimi. Në Hampden Park. Ishte debutimi i Steven Gerrard, si trajner, të Glasgow Rangers.
edhe ishte një atmosferë fantastike. Pastaj mas një javë u rikthiem në Shkupër, u rikthiem, u vet tifozët shqiptarët te Shkupi, te stadiumi i Shkupit, domethënë te Toshe Proveski tani që ka emrin te Gradski stadium. Aty shqiptarët bëjnë atmosferë të jashtëzakonshme. Siç vetë ata dinë ta bëjnë. Edhe kam shumë raporte të mira me shqiptarët, janë tifogrupe mendoj një ndër më të mirët në Maqedoni, por mos them edhe në hapësirat bashkëshqiptare. Gjithkohë kam pas shumë oferta, kam pas që bëra një sezon shumë të mirë e bona. E kisha të kryer në Izrael, po nuk u bë puna, nëse edhe era ditën e fundit tani Tiranës. Isha tu e harru ato. Partizani sa rotle. Partizani është klub, është me histori. Po të Partizani përjetova një vit edhe të mirë, edhe të... Si ta them, ishte këshu ishte. Merë një ngritje. Merë një ngritje, po se shkova shumë e vonesë shkova. Partizani më thiri mua tjene qërëshor, po unë atë verë dhe me të nëngumërat e Shkupi, refuzova, me të vërtet shumë ekipa refuzova, pse doja të bëj një hap jashtë kufirave, jashtë Ballkanit, domethënë. Pata nga Turqia, pata nga në Izrael, si tash edhe para ishte kurrë, po subo ashtu edhe fati, si tash edhe para kurrë në fati s'ke çka më bë. Shkova te Partizani, fatkesish shkova shumë vonë, shkova, kam shkuar me një shtator, domethënë në fundin të merkatës. Aty kam pas të njëri italian të parin, Franco Lerda, ku me atë shumë mirë është në vërsh italisht. Po, e kishe letë pëse mirë është e vërsh të? Po, e kishe shumë letë se për mu është italisht. Dhe me thënë, gjithë shkollën kam bënë Itali. E kam bënë shkollën dhe italisht e kam si një gjutë ditë të themi. Edhe aty, do me thënë, të Partizani kishe më rezultate shumë të mira, se Partizani është ekip kjo, Partizani ku fudut në fush, të Partizani nuk fritet për humbje. Te Partizani vetëm fitore, është Partizani ka tradit, ka emër edhe ka tifozërim që pretendojmë çdo ndeshje të fitohet. Po neve kishim edhe një grup lojtarësh që pak a shumë si tifozët. Ashtu që një grup lojtarësh shumë të mirë, kishim një grup shumë të madh edhe arritëm te Partizani ndeshjet e para kishim rezultate, edhe ku kemi rezultate domethënë normalisht e ekipi nuk ndron, ekipi që fiton nuk ndron, është rond për të ndru. Edhe arritë kështu domethënë në janar duhet të largohem, po Olsi Rama, vllai kryeministrit, kam raportet shumë të mira, kam me respektoj shumë si njeri, si person, shumë njeri intelektual, shumë njeri përstmiri, edhe ajë më ka thënë të rritë, me thënë, në atë periudhë, dhe me thënë, para pushimit i mëror, unë dru të njerit, ma italianit i iku, që pati e humbëm derbin, e humbëm i Tiranë, 2-1. E humbëm derbin, humbëm... Ta humbish derbin atje, është... Ta humbi kohën, direkt. Ta humbish derbin, derbi është... Kampionati. Humbi gjithë ndeshët, humbi vetëm derbi mos humbi. Edhe u humbi derbi e nëzorën trenjerin, nëzorën, edhe një javë kishën, e thënë, ikën në përpushime, ikën. Edhe kur u riktheva, erdhe italian tjetër. Ma italianin tjetër, do me thënë me Sormanin, si kam pas raporët e mira, ka qenë i vetë i trenjerë të them, kë e them shu edhe haptas, çdo kush e mendon futbolin atë vetën, çdo kush e ka komunikimin e vet, po unë si kam pas raportet e mira me atë, nëse mbaroj ciklin te Partizani, bëm një kampionat jo ashtu si çe pritshim, vet presidenta si çe pritte, por edhe neve si çe pritshim, undam me Olsin shumë në mënyrë shumë të mirë undava. Me mënyrë sportive. Në mënyrë shumë sportive dhe i ndam rrugët edhe kështu që e falemendoroj dhe sot e këtë ditë e falemendoroj, ka qenë shumë person i korrekt. Edhe pas ta erdi puna, ja për para për Rumunis, kisha dhe cafera tjera, po erdi puna o mori këtu në Rumunit i këtë një kepar, është një ekip futboli i Rumunis njifët si futbol shumë i mirë, që është
e kena përballë, kena Klushi në FCSB, në Steaua Bukuresti, që janë ekipa Krajova, që janë ekipa me shumë emra, me shumë emra të madh, domethënë edhe në Evropë, jo vetëm në kampionatin rumun. Do un kam marrë te Akademika Klinçeni kam marrë, kam firmosur te Akademika për 2 vite kam firmosur. Edhe këtu ka qenë një më ka marrë vetë drejtorin, kam marrë në telefon, Surin Paraskiv, që kam drejtor sot. Edhe më ka thënë me Kongulës, më ka thënë të dua ti këtu, se është problem. Unë faktikisht se kam pasaportin e Italisë, nuk e kam, janë duke e prit, do zotit ta marrë shumë shpejt. Edhe shumë problem për një lojtarë që është ekstra komunitar, si ta them. Me këto, do më thënë, me shtetet e treta që llogarisin. Po, me shtetet e treta që s'kanë pasaport europian, është shumë e rëndë. Çdo kampionat europian i ka, do më thënë, listën e vetë, ka 2 ose 3 futbolistë që mund klozin të janë. Që kjo ka të bëjnë edhe për shkak të lejes punës, janë ma të për faktor, janë. Po, shumë faktor tjetër. Edhe më morin telefon, më thami, ndoshta ka qenë kontrata ma e lehtë që kam zgjedhur. Se më mori telefon, më tha, të dua ti këtu, më thuaj çka don, hapi gojën, çka dëshiron. Cilat janë kushtet tua? Cilat janë kushtet tua gjitha. Edhe unë ja tregova kushtet mia, edhe më tha, të marr për 10 minuta, nuk kaloj as 2 minuta, më mori telefon, thë është e mbillur puna, thë, nisu ta direkt. Edhe unë atë periudhë isha në kantinës sunika as te familja në Gjermani, që tani e kam familjen në Gjermani, kam. Gjermani. Nga Italia u shpërngulëm. Një migrim tjetër. Një migrim në Gjermani, në Munich të Gjermanisë. Edhe unë ngela në Gostivar, pa në Bajndol, ngela aty. Dhe me thënë në mbyllat e Partizani. Për një javë ndodhi gjitha kjo ndodhi. Mori ki Paraskif është lojtari me ma emër të në Rumuni, është lojtari kombëtarës rumune, është lojtari i Steaua Bukureshtit, lojtari kalosë në Champions League kundër ekipeve të mëdha si Real Madrid, ekipa tjera. Më mori, më tha të dua ti këtu edhe kaq, pikë, shumë kontrata ka qenë ma e lehta që e kam bërë deri tash. Edhe jam shumë i lumtur, shumë i gëzuar që jam sot këtu, edhe tani vetëm shpresoj në tëm zotit edhe të jem shëndet mirë edhe të punoj fort edhe që të arri e aventura tjera. Amir, nëse s'ka bëjnë, nëse e kuptova atë intervjisën e parë që këtëm për klubin, kishtë thonë se Rumania, kampionati rumun është të vendi mirë për ta shfaqur faktikisht talentin tëndë. A me ndonë ashtu? Është vërtetë, se të në Rumunia është, i kam bëllë këta vitet e fundë, do me thënë Shqipëri e Maqedoni, por Shqipëri e Maqedoni janë faktikisht, Maqedoni është, i qikë ma mbra për se Shqipëria. Shqipëria është me media, me organizim, ashtu është ma para. Po këtu, se unë kam qenë, në fakt kam qenë edhe këtu, kam qenë kurni, kam qenë, do me thënë që kam qenë të Lazio, që i kam parë të Lazio është një botë, krejtësisht është bota ma e madhe e futbolit është, po kam qenë edhe poshtë kam qenë, kam parë edhe. Në më thënë, tu ka jeta dhe karriera ta ka mundësu t'i shosh edhe ma lartë edhe ma poshtë. Ashtu është. Përjetësht të dyja. Të dyja. Që t'ju zhodi kam përjetua një mosh, jam 26 veqar, futbolistët, ashtu si shtuajnë. Nuk e bese dhe unë shumë, po këtu më thuajnë disa dhe për një mbrojtës fillon karriera me 28 veqar. O vlejshë, më rë karriera. Jesh mirë më hënet të përkushtosh, të punosh. E marrë një shembull Ibrahimović që është 39 vjeç po bën te Milan në shpitalin më i mirë në fushë, John Deshe. Amir, tha se ke një kontratë 2 vjeçare te ekipi. Më thon aty do mbetesh, më thon për momentin nuk mendon të bësh ndonjë lëvizje. Jo, as pak. Për momentin vetëm mendoj që të jap maksimum të ku jam, që të dhe ta shpërblej të drejtorin që më ka marrë me shumë bullim dhe shumë dëshirë që më ka marrë që të arrim një sukses të arrim. Se jena të arri, neve momentalisht e kena, se këtu është kampionatë është i datë në dyshë, është vendi parë dhe vendi një gjashtë, lozim për Playoff, play-out, që është? Playoff, play-out, po. Edhe vendi 7 dhe vendi një gjashtë në dhe për play-out, janë. Ne e kena cilë, e kena
Ta urim pretendime, pretendoni. Pretendimet e kanë qarim nga i pari deri i gjashtë. Si shenë të njëna, shumë mirë jena. Kena një grup lojtarë shumë të mirë, kena lojtarë që me shumë eksperiencë, lojtarë që kanë losë edhe jashtë, kanë losë, kena lojtarë Rosescu që ka losë në Sevilla, kështu. Jena një grup shumë i mirë, jena si një familje me ta thënë të drejtën. Edhe ndjem shumë mirë, këtu më kanë ofruar shumë kushtet mirë, më kanë ofruar, ndjem mirë Bukureshë, është një qytet shumë i bukur, edhe pse është shumë i ngarkut me trafik, po është vetë shumë i bukur. Kam këtu, jetoj këtu në kam marrë një banesë, klubi më ka ofruar një banesë, e kam zgjedhur vetë, një banesë shumë të mirë, shumë të rehatshëm. Edhe ja këtu që të jam i lumtur edhe shumë rahat. Ne e respektojmë atë që ke më shkruetur kontratën. Cila gjon ato planet, ato mendimet e dua? Për të ardhmes. Njerë, do zoti ti të kesh shëndet. Edhe mos të përseritet as ato lendime që ke pasur. Larkë qofsh, inshallah zotë. Larkë qofsh, po. Cilat janë ato planet afatgjate? A më ndonë përshemu mas futbolit, përshemu edhe si trajner në të ardhmen? Sepse te, ti ma heret në fillim bisedës e pa të thonë se për ty aktualisht futbolit është punë, ti jeton për futbolit. A mendon edhe në të ardhmen, domethënë ti përkushtohesh? Po tani me tregu të jetë nuk se mendoj të ardhmen, unë mendoj tani futbolin që ta shfrytëzoj maksimum, se din edhe ti vetë që një futbollist karrierë nuk e ka, karrierë 30 vjeçare, karriera një futbollist është shumë e shkurtë. Po jam lidhur me kësaj pune ta shfrytëzoj maksimum këtë periudhë të futbollit, ta shfrytëzoj edhe e për shumë që tyrë zotit e kam edhe e kam familjen në Birmani, janë mirë, rahat, shëndosh, kënë një biznes të vogër, kënë aty. Edhe, që kam e thonë, tani qëllim njim, është vetëm të fokusohem për këtu ku jam. Nuk mendoj as pak për çka do vjetë nesëmi. Pak të kështë jale shkohës, që fatë të sjetës? Jale kohës, që se jam maksimum i matë mirë në temë këtu ku jam tani, do vje nesër, do vje dhe maj mira. Kam shumë kontakte, kam do me thënë, kam bë shumë gogja kontakte, kam njerës, kam shok edhe shumë njo dhe shumë menagjera, për të shumë në shqita, shi jam i fokusuar të ku jam. I kam një kontakt dhe veçare, kam një klauzull të, kjo se vjen në një klub për të më mbler, kam një klauzull të, edhe si shumë dhe parës, jam i knaqër të ku jam tani. Se futbolli i Rumanisë është futboll me media, me fusha, me organizim, me gjitha është shumë mirë, shumë rregull. Ti pak e përmende familjen, do të të riktheve edhe një herë, të pyesëm cili është e kontributi, se sigurisht është familja që e ndimon dhe e shtyt një person, një njeri në jetë për ta arritur dhe për të bërë realitetet të ëndra që ka. Shqytyrë Zotit, familja, më kam mbështetur gjithmonë, Jam shumë i kënaqur nga gjithë mbështetja. Edhe pse është kjo është punë e distancës, është nuk është edhe aq e lehtë, po jena mësuar, a kupton. Kjo është e dinë edhe vetë familja si për mua është punë kjo. Jam mirë, rahat, shëndosh, edhe por familja ka qenë mbi gjitha, domethënë. Nga hapot e para që kam, më kam mbështetur gjithmonë. Amir, krejt për fund, një futbolist, jo rasisht edhe jesë në këtë emision, sepse gjithmonë dua përjetime interesante dhe edhe përvoje, dhe më thënë gjitha të të mira, po të këqia që i ka njëri unë jetë, ti shpalose. Ti të regove se ke pas moment edhe rënje edhe ngri, që ke shkuar shumë ma lartë, ke pasur edhe më poshtë. Cili është e mesazh për ato të rinë që do të ndjekin e të që mund t'jenë, fjala jote mund t'jetë motiv, mund t'jetë shtytje, mund t'jetë mësim për ata? Fjala ime është që çdo i ri, çdo kush, çdo futbollist, çdo sportist, që të çdo ditë që të punojë fort, të punojë, të japë maksimumin, të angazhohet maksimum, edhe puna, për mendimin tim, puna shpërblen gjithçka. Të ketë durim, të ketë edhe me punë arrijë gjithçka.
edhe i uroj gjithë të riu që mos t'i humbe kur shpresat, që të ndëroj, gjithë ditë ndëroj, edhe një ditë të ëndra që i ka të bëjnë realitet. Ashtu si që mjën bë mu, për i ashpresoj gjithë do kushi që ti bëjnë. Që punon edhe të... Që punon, po, për mu është, kjo është primare, është punë, është për bëjnë gjitha. Do ishte knajtësi edhe për ty edhe për mu që ta bëjmë një biset kur të jem kur të ndje jum, da shtë jam kur një tem jam, po unë e kam cilë të jem edhe ma lartë edhe ma lartë e kisë me ndodhit do shtë dhe kena mënyrën do flasim edhe për pës në sigurisht sepse edhe qëllimi apo ideja këtij emisioni është për të ruajtur kujtime, për të ruajtur fjalë autentike, rrëfime ekskluzive dhe rrëfime të vërteta të njerëzve. Edhe pse jo të kthehemi mbas një kohë dhe të shohim se çfarë kemi folur dhe çfarë kemi arritur. Do jetë të jena shëndoshë mirë në pikë parë dhe jetë do ngjerin kujtim shumë mirë. Po inshallah, edhe ty të uroj pikë parë të uroj një të karrierë që ke filluar të arrish ata majtë tua. Edhe për vete e kam shumë cilë dhe inshallah do të i arrij aty ku kam qëllimin unë. Unë duke të dëshiruar sukses, duke të dëshiruar shëndet, duke të dëshiruar gjithë të mirat. Të falenderoj shumë për kohën që ndave, për këtë ditë e diellë që ja dedikove sportin shqiptar në mërgim dhe u bëre një nga 10 sportistë shqiptar në mërgim të cilët rrëfejnë dhe ndajnë momentet e tyre për sportin dhe sportistë shqiptar në mërgim. Po, falenderoj ty, po duhet të falenderoj edhe bashkëvendasin ton, shokun ton, mikun ton, Sezgin Veliu, i cili me pati sugjeruar dhe me pati thënë se në një nga misionet e radhës është Mirta Keshe dhe Amir Bilalin dhe unë me shumë knajtësi e pranova sugjerimin e ti. Falemderit Amir, falemderit Sezgin. Rofsh, ka sa më shumë e ti, falemderit, ishe knajtësi një biset e hapër këshu, i uroj gjithë mina, gjithë shqiptarve, këtë që janë, gjithë dhe mërgjitarve, edhe djalit në fjallë që është një koleg i punës të babaj tem, që më ka të reguar shumë fjallë, personisht nuk e një, po edhe babaj em ka të reguar shumë fjallë të mirë, që është një person shumë mirë edhe uroj gjithë mirë dhe ati. Faleminderit edhe ti edhe njëherë, për të miru pafshim. Miru pafshim, miru takofshim në gostivarë. Tumë, me të mira. Me të mira. Miqë të sportit shqiptar në mërgim të dashur, ndjekës të dritarës informative radiovala.com, shikues të nderuar të televizionit të TV2 në Gostivar. Edhe këtë fundjavë ndoj që një rrëfim ekskluziv, një rrëfim të veçantë, një bisedë shumë e hapur dhe me shumë momente interesante nga futbolisti, nga mbrojtësi i ekipit akademika në Rumani, nga Amir Bilali, i cili ishte misafiri radhës, misafir në emisionin e 53 në sportin shqiptar në mërgim. Si gjithmonë, nuk duhet të harruar, gjithmonë i kam në zemër ata të cilët me përkrahin e me mbështetin që ky emision zhvillohet dhe për pak ditë do të mbush një vjetë që se ekzistuari. Faleminderit Shqiprim Saliu, faleminderit Lindim Jusufi, faleminderit Besim Bublica, faleminderit Nehat Rexhepi, që me ndimoni e me përkrahni që sportit shqiptar në mërgim të zhvillohet pa ndërprerje. Faleminderit edhe për ekipin e televizionit TV2 në Gostivar që ja për disa javë rresht janë duke transmetuar pa ndërprerje me kohë shumë precis emisionin e sportit shqiptar në mërgim çdo të diel nga ora 20:30. Deri në emisionin e radhës, mirë takofshi dhe mirëmbëjtje.